Brad Jones I shkelqyshëm edhe në ndeshjen e sotme I mrekullueshëm Keena Young pa me dyshje komplimentet për trajnerin Arben Krasniqi se asë si ta lëshoj fronin gjithmonë në pjedestal të basketbolit Kosovës Fikret Çatri Masarniqa dhe zyrtarët e tjerë, mjeku I klubit, fizioterapeuti, drejtori e kështu me radhë. Dhe momenti kur edhe ne do të përmbyllim transmitimin e drejt për drejt, kupa në duart e kapitenit të sikal Prishtinës Edmond Azemi I shkrytari I komunës e Prishtinës Ismet Beqiri Valton Beqiri, ministri kupën e dorëzon në duart e kapitenit të sikal Prishtinës Edmond Azemi të nderuar shikus me këto panje ju përshëndesim dhe ju falenderojmë në vëmendje miru pavshë në 13 prill 2009, nga ora 7 mëngjesit ju pret me materialit të shumta. Me cilat probleme balafaqohen banorët e lagjes e vreshtave? Kafeja jone përditshme. Kalendari historik, cilët ishin filmat pjesëmarrës të festivalit të 7 të filmit shqiptar? Kush e zuri vendin e parë në konkursin ndërkombëtar Çajkovski të pianos në Moskë? Cilët ishin 5 partneret më të famshëm në krim? Gruaja që hëngri 51 speca të djegët. Zoti kryetar, Në dhe lezimin e forë, ne kem arsyet e njëta, kem paracit, grupi parlamentar në DKS më shtetë këtë legjë, me besim thellë që përmes ligjit ju njët e drejta pjestarve të transformuar të UQK-së